ndodhem në hyrje të Kryegjyqatës Botërore Bektashiane, aty ku pretendohet se mund të krijohet shteti më i ri i urdhrit Bektashi në botë. Në fakt, shumë janë pikpyetjet e ngritura, por derim tani, banorët e kësaj zone nuk kanë folur. News 24 erdhi në zonën ku ndodhet Kryegjyqata dhe mori opinionet e tyre. S'është në gjë e keqe. Nuk është në gjë e keqe. Ja, po, çdo gjë ka të vetën, ka të rrezin e vetë, ka influencën e vetë. Për mendimin tim, çdo njëri mund të kuptoj si që e ndjenë. Unë jam ortodokse vetë. Ortodokse? Jam martuar me musliman. Ju jeni Bektashi? Po. Jetoni në këtë zonë? Po. Do të pëlqente ideja e krijimit një shteti Bektashi? Po, ideja e kam për Bektashi. Për të mirën e popullit është. Të tjerë qytetarë, të cilët gjithashtu jetojnë në kufit aktual me Kryegjyqatën, shprehen kundër idesë se krijimi të shtetit Bektashi. Unë jam musliman. Zdi se e ka kaput e di Roma. E shgabo këllaj, për më duket këtë herë ka gabo Roma. Pra ju nuk e mbështesni një ide të tillë? Jo, marr burr. Shtet brenda një shteti të vogël, në 2 milion jemi. Një botalla hudhi gurën lumë, të tjerët monohen me kap. Disa prej tyre nuk kanë ide për projektin e shumë debatuar. E kemi në gjumë televizor, po. Po çfarë mendon? Qatë me nujo, jem plako, jem pensioniste për vete, qatë me nujo. Mund t'jeni pjesë e këti shtetit, se kjo hapësira këtu pretendohet që është e këti shtetit. Të ri që mund krijohet. Nuk e di. Në artikullin e New York Times, Rama citohet të ketë thënë se ky shtet i ri do të shtrihej në lindje të Tiranës në një hapësirë prej 11 hektarësh. Pronat e Kryegjyqatës shtrihen përtej territorit të rrethuar ku operon aktualisht Kryegjyqata. 11 hektarët e truallit ku pretendohet se mund të formohet shteti i ri Bektashi përfshin edhe këto pallate, të cilat janë ndërtuar në kohën e komunizmit, pasi sistemi i atëhershëm ua ka marrë tokat Kryegjyqatës Botërore. Në fakt, edhe pas viteve 90 ndërtimet në këtë zonë dhe përreth Kryegjyqatës Botërore kanë qenë të shumta. Të pyetur nëse do jetonin brenda shtetit të ri, banorët që jetojnë në pallate shprehen: Flitet që 11 hektarët e kësaj hapësirës që mund krijohet ky shteti përfshin dhe këtë zonën këtu. A do ishit dakord ju të ishit pjesë e këtij shteti? Pse mos ishim? S'ka ndonjë të keqe. Jo, na pranojmë. Nuk pranojmë, kemi shtetin tonë. I pëllon vend kemi na. Edhe këtë ta ndajmë, çfarë ta ndajmë, me këtë ta ndajmë. Kush po na pyet ne? Kush na pyet ne? Konkretisht, me ardhin e demokracisë, tokat e Kryegjyqatës Botërore Bektashiane janë zënë nga të ardhur nga e gjithë Shqipëria, ku më pas kanë ndërtuar shtëpi të tyre apo biznese. Si pas të dhënave, u desh të ndërtohej muri aktuali i Kryegjyqatës për të mos lejuar avancimin e uzurpimit të truallit. Deri më tani, Kryegjyqata Botërore Bektashiane ka qenë mjaft e rezervuar për të dhënë deklarata publike se si do të funksionoj ky shtet. Ajo që dihet janë deklaratat e Babamondit bërë për gazetën amerikane, ku është shprehur se në këtë shtet sovran do të lejohet alkooli, gratë do të vishen si të duan dhe se nuk do të ketë rregulla për stilin e jetesës. Po si pas shkrimit, ky shtet sovran pritet të ketë kufit e tij dhe pasaportat.